E posh edhe ketë Shqipëria. He, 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 plako, plako. Një farë pike karburati që një shkrujke tauleti vetëm për klient. Okej, okay, dhe këtu në rregull jemi. Nuk ka kesh, mo, s'kanë faj, se është ka turista shumë. Vetëm për klient, për klient. Po, aty është pikë ku ndalën shumë njerëz, edhe ata ishin dosh kështu m'ja bo. Vetëm për klient, ndërsa ju klient me shit një paketë, lo. 50 cent, një euro të ke funit, edhe me fitu dhe por edhe ma shumë. Mu bo milionera. He, he, he. E, të meqë, mirë kanë bo ide, po kanë mujtë edhe ma mirë me bo. Me pagesë, është normale, jashtë shumicën e pikave është me pagesë, u kry puna. I pagun 50 cent, një euro dhe në rregull jemi plako.